Ne kemi provën që Partia Demokratike është paguar gjysmë milioni dollar për të rrëzuar qeverinë tonë. Ne kemi provën që çadra e famshme dhe gjitha e përpjekje ishte e bazuar tek një skenar që financoi nga parat ruse. Tani, për çfarë mund të financoi një fuqi si Rusia, një parti në Shqipëri, kundër qeverisë në Shqipëri, për ta bërë Shqipërinë më demokratike, për ta bërë Shqipërinë më të fortë, për ta bërë Shqipërinë më të besueshme me partnerët tanë dhe me aleatët tanë strategjik? Jo, komplet për të kundërtën, për të krijuar një thyrje mes Shqipërisë dhe aleatëve tanë strategjik. Dhe pse pikërisht Partinë Demokratike? Unë mendoj dhe unë besoj që shumë shpejt do shikojmë që nuk është vetëm Partia Demokratike, por kjo është temë tjetër. Dhe unë jam i bindur që përveç provës kokëfort që Partia Demokratike është në thesin e rublave ruse, mendoj që ata bashk edhe me atë Partinë e Lekut, PL-n, janë në thesin e rublave. Dhe në momentin që jemi përpara këtij fakti, për cilin juve e kujtoni shumë mirë, kur doli në fillim thoshin që Esajon Edi Rama me Sorosin është një intrig. Mi po tani doli e shkruar në raportin e CIA-s, Partia Demokratike e financuar nga parat rusa. Atëherë, me njëherë mendja të shkon që këta e kanë lidhjen të hershme, se nuk shkon të tjetri t'i japësh legët, t'i thuash hidhu dhe shti pa e njoftë. Apo jo, e njef, diku e ke njoft, diku e ke vënë provë. Dhe unë mendoj që prova ka qenë aty, po ne nuk kemi dash ta shofim, se s'kemi dash ta besojmë kur, që Partia Demokratike në qeveri nuk i ka bashkuar votat me Partinë e Putinit në Këshillin e Europës kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës për rasi. Si ka mundësi që një parti shqiptare e cila ishte në qeveri në Këshillin e Europës të bashkohet me Partinë e Putinit për të votuar një rezolutë që ngre akuzën më monstruoze të imagjinueshme dhe më të rreme të imagjinueshme kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës si një organizatë kriminale që shkulte organe njerëzore nga trupi i viktimave të veta dhe i shiste në Europë. Dhe e bënte këtë në Shqipëri. Ata e votuan. Ne ishim në Këshillin e Europës, kishim përfaqësuesin tonë, nuk e votuam. Ishte dhe Shpëtimi Drizi që në atë kohë ishte shkëput nga partia jonë, kishte krijuar partinë e vetë, nuk e votoi. E votoi Partia Demokratike. Dhe si ka mundësi që sot është e njëjta gjë? Dhe unë sot mund t'ju them këtë që nuk ka mundësi që shpallja non grata e një njeriu që ka qenë president i Republikës për 5 vjet, që ka qenë kryeministër i Shqipërisë për 8 vjet, me cilin Shtetet Bashkuara kanë bashkëpunuar ngushtë, të mos jetë lidhur me rublat. Nuk ka mundësi.